Me mira dje me vajza ju bashkuan ushtrisë lirimtare të Kosovës. Të gatshëm të sakrifikojnë edhe jetën e tyre, vetëm që Kosova një ditë të frymonte e lirë. Të nderuar të pranishëm, si çdo herë e veçanërisht sot, është momenti veçantë ta shprehim vlerësimin, mirënjohjen, nderimin dhe respektin me përkulje të thellë për familjen heroike Ashari, për të gjithë heronjët, dëshmorët dhe martirët e lirisë. Nder e respekt edhe për gjithë veteranët e invalidët e luftës së UÇK-s dhe familjet e gjithë të rënëve. Mungesa e drejtësisë dhe mos ndëshkimi i kriminalëve serb të luftës ka trimëruar edhe trashëgimtarët e tyre, sikurse ishte rasti me agresionin e Serbisë kundër Kosovës me 24 shtator. Por në këtë ditë të lavdishme, u rikujtojmë se Republika e Kosovës është realitet i pakthyeshëm, është shtet i konsoliduar, me sovranitet shtetror dhe integritet territorial të qartë dhe të njohur ndërkombëtarisht, me kushtetut e institucione të bazuar në vlerat dhe standardet më të larta dhe me vizion të qartë drejt integrimeve euroatlantike. Ky vend mban emrin e duhur dhe njerëzit e duhur. Në një vend shlirimtarësh, ushtria është vendi i drejt për ta përkujtuar epopenë. Ne e njohim historinë tonë, ne e vlerësojmë historinë tonë, sepse ajo është dendur në emra dhe në vepra. Ne e nderojmë historinë tonë, sepse e njohim në tërsinë e shoqërisë, nga do ku shkojmë në përbot me historinë tonë në zemrë. Brenda çdo pragu në familjet tona këtu e në mërgatën tonë kudo atje që ndodhet. Ne jemi shumë sepse bartim në mendje emrat e shquar. Se cili është më shumë se vetvetja, e ajo që jemi më shumë se vetvetja, na bën të gjithëve bashkë. Kjo na jep besim e besë, jetë dhe shpresë. Shumë nga ju janë bitë të dëshmorve e të luftarve, ose të qëndrestarve në përburgjet Jugoslave e Serbe. Të nderuara ushtarake dhe ushtarak. Tani epoka po flet ndryshe. Së pari, sepse ne jemi shteti pavarur dhe kemi ushtrinë tonë. Ne jemi shteti një populli gjithnjë liridashës dhe mbrojtës i kampit drejtësisë. Shteti një shoqërie që synon zhvillimet perëndimore e demokratike të lirive. Ne jemi pjesë një kombi që mbron me ushtrinë vet idenë dhe praktikën e drejtësisë dhe të lirisë. E nuk ka në këtë jetë njerëzore lavdë më të madhë se qëndrimi nga ona e drejtësisë dhe e lirisë. Së dyti, sepse epoka dhe vedia botërore po ndryshojnë, po kuptohet gjithandej në kancelaritë e fuqishme se ledhatimi i padrejtësisë nuk e sjell kur paqen, por të kundërtën e saj, korruptimin e shoqërive dhe luftën mes popujve. Paqja dhe padrejtësia nuk mund të bashkëjetojnë. Në këtë ditë të shënuar është nderë dhe privilegj të flasësh para uniformës së ushtarëve tanë. Para atyre që po të jetë nevoja do të jetë të parat që jetën e tyre do të vënë në mbrojtje të atë dhëut. Nëntori dhe marsi janë muaj kur ne me shumë se herave tjera thejnë dhe shtrimin prapa për të parë traditën tonë, por edhe për të vlerësuar të tashmen dhe planifikuar të ardhme. Të dashur ushtar, ju keni një traditë të pasur dhe të pastër, traditën e luftetarve të Skënderbeut, e luftetarve të lidhjes e Prizrenit, e luftetarve që shpallën Shqipërinë të pavarër, traditën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe të gjithë atyre që luftuan për lirinë dhe nderin e kongë. Duhet të jeni shumë krenar që mbanin bisupe këtë traditë. Armët tuja dhe këtë mos e harroni asnjëherë janë vazhdimësia e armëve më të pastra në Ballkan dhe më gjerë. Armët e paraardhësve
nuk u ndatën kur me gjakun e civilve. Ato shënjestruan vetëm uniformën e pushtuesve. Arma e shqiptarit, si arma më e pastër në Ballkan, shkrepi vetëm në emër të mbrojtjes së shtetit dhe kombit, pra vetëm në emër të lirisë.